24 dit nga zjedhjet e 25 prilit, ambasadori bashkimit e Europian, Luigi Soreka, i ka bërë apel të rinve që të votojnë masivisht. A i thasë vota nuk është vetëm një drejt, por një detyrim në mënyrë që të rinë të bëjnë diferencë. Unë ftoj të rinë të dalin dhe të votojnë, pasi kjo është edhe një përgjesi përveç se një drejt. Hidhë një votën në kutin e votimit, se vetëm kështu do të bëni diferencën. Mos është penzoni kotë këtë të drejt që ju keni. Ti vendosë. Sore ka shmangu pyetjen sa i përket fenomenit të shqitbrerjes të votës dhe rolin që duhet kënë partit, por dhe drejtsia për ta luftuar fenomenin, duke u fokusuar të krëndësia që ka 25 prili. Këto zjedje janë të rëndësishme për të ardhme në Shqipërisë, por edhe më të rëndësishme janë këto zjedje për ju që rini në Shqipëri. Deklaratat e ambasadorit bashkimit e Europian erdhe nga Universiteti Bujësor, ku a i panga afer disa të financuar nga bashkimi e Europian në kuadrë të projekteve Erasmus+. Plus. Ambasadori tha se për vitin 2021-2027 bugjeti për këtë program është dyfishuar duke arritur shifrën e 26 miliardë eurove.